si që përmendet edhe ju, motoja e ditës botërore të meteorologjisë për këtë vit është ti kuptoj mrejt. Kjo është marrë si moto ose si temë e kësaj dite këtë vit, për shkak se organizata botërore e meteorologjisë këtë vit ka lansu një atlas për rejt, atlas i rejve, por që është digital. Është në fakt kjo një arsye ose një shkas pse e kanë marrë këtë temë pikrisht këtë vit. Pasi që atlasi i rreve që nga shekulli 19 nuk është ndryshu asnjëherë, është ky vit i cili ka bërë disa ndryshime në atlasin e rreve, ku ka fut edhe disa kategori të reja të rreve, dhe kjo është ajo shkaku pse është marrë. Arsye tjetër është edhe fakti që përmendet se rret janë një element shumë i rëndësishëm tek parashikimi i motit, ndihmon shumë parashikusit e motit që të vinë në një konkluzion ose një paragjykim se si do të jetë moti për bazu në rrit që e shohim se që më përrejt. A dhe një shqytari tjesh po, paka shumë mundi se kjo, si do tjetë pakte në orët në vazhdi, për mes po, rreve. Për mes rreve mund të kuptojnë edhe qytetarët të tjesht, jo vetë meteorologët për situatën momentale se qëfar do të sjell kjo rrej. Kjo është edhe një arsye e dytë pse thuhet, ose pse lansohet tema ose motoja ti kuptojmë rrejt, se kjo nuk është të rëndësishme vetëm për parashikusin, por edhe për qytetarin e tjesht. E qartë, pra, rrejt të reja janë zbuluar të themi, ose pse s'kanë qenë të evidentuara më herët, nëse është nevojshme tani? Shkencëtarët e organizatës botërore të meteorologjisë tani veç i kanë klasifikuar ato rrej si rrejt të reja dhe i kanë emru, se gjitha rrejt e kanë nga një emër dhe ata i kanë klasifiku, kategorizu dhe kanë bo emrime të reja për këto tri lloj të reja të rrejve. Kjo është shkurt, është e arritur e shkencëtarëve të organizatës botërore të meteorologjisë. S'kanë qenë të evidentuara më herët këto lloje? Në atlasin e rreve nuk kanë qenë tash këtë vit. Por kanë ekzistuar. Kanë ekzistuar, por nuk kanë qenë të kategorizume dhe të emruara.